A ka të pozitiv me Covid të burgosur, një të burgosur në burgun e re që? Jo, nuk ka asnjë të burgosur të sëmur me COVID-19 në burgun e Reqit, po në asnjë burg të vendit tonë. Po forse ka qenë personeli në burgje? Personeli në burgje kemi pasur të infektuar, siç e kemi raportuar edhe më parë dhe ky numër nuk ka ndryshuar. Sa kushton një test? Sa tampone janë marrë që nga fillimi me çfarë procedure? Neve kemi pasur tampona që në fillim, sepse jo vetëm tampona, po edhe kitë reagent për testin me PCR, pra testin molekular për këtë virus, për pasi jemi përgatitur që kur filloi historia e smundjes në Kinë. Dhe më pas jam lërë nga Ministria e Shëndetësisë. Unë nuk mund të flas për vatra të nxehta. Pra, ne e thuajmë konceptin vatër, por ne kemi kryesisht shpërthime familjare, të cilat janë të lidhura me grupe familjesh. Po, ka pasur edhe në fshatrat Tiranës, po jo me një numër të lartë rastesh.